Ja, fajn e ka David Guetta. Pse? Për me gustat trokit, me gustat tu. E, sheti, shpar. E, thash, e, thash. Shudova me këtë duar trokit e me fukutit. Shudova atje, tre, dy. Jo, jo, nuk e bëjmë. Jo, nuk e bëjmë. Thashe do më vinte digjim. Barove me tacos e pa tacos, kujle pjatat. What? Aje nuse shtëpisi, what? Kur nuse shtëpisi? What? Çfar? Kujle pjatat. Wow. Do t'i tregojmë tani ku i ke lënë. Tregoj, nuk i kam lënë fare. Se nuk bëhet kështu tani. Nuk i kam lënë. Çik disiplinë, çik pastërti. Jemi ditë festash, do na vinë njerëzit tani po mbajnë rradhën. Pe ja e mbajt përgjithësinë diku tjetër. Pse morë Ermal ti mua kështu? Ti morë Ermal mi. Atë njerëzit që kanë ardhur, mirë se të na vinë, do të shpërblehen me disa dhurata, por më lejoni t'ju japun një super lajm. Besoj. Ja. Ata që na kanë ndjekur e që na ndjekin janë të shumtë, por sigurisht edhe gjithë Tirana e ka marrë vesh që tani aplikacioni më i mirë i momentit është aplikacioni Youth. Por prisni pak se nuk është vetëm ky lajmi për të cilën ju jeni në dieni. Youth Giga Cube është një mundësi e jashtëzakonshme për gjithë që keni shkarkuar të aplikacion dhe keni këtë sikletin më mbaroi interneti, po dua kaq minuta, po pse dua aq mesazhe. Stop. Mjaftu gritse me Sarën, ne të dy për shembull, da gjithkohës o Sara më ka loca momente, minuta, mesazhe. Jo. Tani ti shkon tek Youth Giga Cube dhe e personalizon paketën si të duash. Nëse do më shumë interneta, bujrum, merr më shumë internet, megabajt, nëse do më shumë mesazhe, merr më shumë mesazhe, nëse do më shumë minuta, merr më shumë minuta. Pra ti tani nuk e pse i thua më Sara, so Sara, më transfero pak te Vodafone sa internet apo kjo nëse çfarë. Është Youth Giga Cube, ju e shkarkoni aplikacionin tani është në celularin tuaj dhe lajmi më i mirë thuaj e ti se nuk e mbaj dot. Vini rehat nga shokët tuaj. Nuk është vetëm kjo, por lajmi është që nëse ti shtohen edhe 10 giga të tjera sapo ti ke mbaruar e kupton? Personalizuar i paketën tënde. Domethënë përveç se ti merr internet, zgjedh të marrësh më shumë internet, se sa minuta, po mesazhe të shtohen 10 giga të tjera. Po s'ka të thojë, edhe nëse merr një mesazh më shumë se sa minuta po internet. Ke një moment kështu të art bonus nga Youth Giga Cube. Momentin që ke bërë këtë paketën tënde, sipas kokrës së qepit tënd, merr dhe 10 gigabajt internet. Pastaj zonja e sotris Sara Gjorteni, ti ke qef tani që hapet koha të marrësh libër me vete, ne ta japim apo? Kam qef në fakt, kam dashur të marr edhe një dy këtu nga studio, por nuk po harroje. Harroje. Nuk përmend gjithmonë që janë për publikun, gjithsesi. Falenderojm shumë shtëpinë botuese Pegi që na sjell gjithmonë botimet më të mira, best sellers dhe libra që marrin çmime në konkurse ndërkombëtare dhe sigurisht janë super për të lexuar. Unë për vete çdo kurs që na ardhur në studio ka marrë. Ja kemi sugjeruar. Ne kemi miq instruktor të rëndësishëm, kemi Aldin, Elen, po edhe Jonin nga Stay Fit Albania që ju marrin përsipër t'ju dhurojnë disa momente relaksi, argëtimi, paqe me veten, një trup të jashtëzakonshëm, jo vetëm për verën, por gjithkohës ju merrni një muaj abonim falas në Stay Fit Albania që ndodhet pranë rrugës Frederik Shiroka 21 vjetori. Faleminderit Stay Fit. Faleminderit, jemi tek Sine Plex. Ah, lexoj se kemi qenë vendi imi preferuar. Unë shkova e pash The Curse of La Llorona me qëra fjala dhe ishte shumë i frikshëm. Po mund shikoni edhe Endgame. Endgame Avengers. Avengers Endgame. Sigurisht. Golden Spa. Faleminderit shumë për relaxing. Spanë e jashtëzakonshëm, Cineplexin, sa për kemi falimderuar. Ju qojmë qift, nuk mund të shkoni vetëm, sigurisht për të parë një film, kështu që mos e vristi mendjen. Të kemi kaq miq, e t'ju japim kaq shumë dhurata, juve ju mbetet vetëm të telefononi në 069-92-92-646. Hajde para, pa çfat! Alo! Alo! Përshëndetje! Mirë se erdhe! Mirë se u gjeta! O, Sara kishte marrë madhi për një telefonat, si e? Si e? Mirë, po juve? Mirë. Ne bëjmë pak si së mundje, të shtunë të djelë që ne jemi pushim, vetë ora 12 jemi. Alo. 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 Jo, jeni gjumë ngrihur si keni. Alo. Ne nuk jemi së mundje, mor. Nuk jemi së mundje. E thashë jo, në jo. Mënyrë simbolike. Na është bërë ne ves që vjen ora 12. Ne na është bërë ves. Edhe themi alo, kopjet. Na merr madhi për ju edhe të shtunë të djelë. Me kë po flasim? Me emën. Ema. Po. A festove Pashkët apo? Pra. I kam festuar një javë përpara. Ah, dhe katolike. Pashkët katolike. Po. Po. Ti po. Ema nga po na merr? Nga Mamurrasi. Nga Mamurrasi. Nisëm të hënë me Mamurrasi. Ema, ti ke një fëmijë, dëgjoj një të qartë aty apo? Po, një bebush vogël. E pa djalë apo një vajzë? Një vajzë. Një vajzë. Një vajzë. Si është kjo pjesa e festës së Pashkës kur ngjyros vezët, jete veza e kuqe tradicionale apo je me këtë iden tani? Lule, lajë. Jo, un jam tek veza e kuqe tradicionale. Nuk bën nga këto dekoret, jo me lulka, jo me lepuj, jo me. Nuk më pëlqejnë.
nuk i pëlqen. Debati i madh ky, por gjithsesi i rim traditës. Se Selini vezë të kuq. Tani kanë filluar i bëjnë me xixa, pa xixa, i bëjnë me xixa, i bëjnë si ti duan, por ne e kemi lënë me këtë pjesë me të kuqe. E kuptoj. Okay, i rim traditës nuk e keni bërë festën komerciale. Kjo duhet të pëlqej kjo gjë, ja. No, e kuqja jam, nuk kam dashur asnjëherë. Jam thjesht, kështu, e thjesht. Ema, me çfarë do luajm? Me çfarë do të luajmë, Ema? Ne do luajmë me lojën e fjalëve. Patjetër. Ema okay. Dhe goca e saj e vockël. Nuk po e marr nga fundi po, sot alternativën tënde. Edhe Ana, Ema dhe Ana. Ema dhe Ana. Atëre, Ema, për 10 sekonda po? Do të na thuash 7 fjalë shqip që nuk janë emra njerëzish apo shtetesh, që nisin me M e si metri. Okej? Okay? Ku e gjetë metrin? Metri, moj. Jepi 1, 2, 3, jepi. Me? Po. Po. Metri, hec. Metër. Po. Mekanik. Po. Mas. Po, moti. Mashtrim. Bulliri. Po jo, mashtrim e tani ojim asë e telefonat e parë. Ne themi më, e si metri, jo më, a, më, u. Më, e. Kujtë vetëm me më, më falj. Jo, pa tani më. Me më dhe e, jo vetëm me më. Më së pojnë nga cagës i dytë parë në me i the, hajde. Hajde dhe njerë 10 sekonda se je para, 3, 2, 1, voila. Hëpra. Ajo goca i paska duar të gjata se janë zuri telefonën mamit edhe iku. Ne duke mindoj njerë si kur duam të acarojmë njëri tjetërin duke i përsëritur se në fakt të acarojmë sa acarojmë në kur e kam sarën të dhe të 500 derë. Por dëgjojni, ose në mos një të një në brazëm. Shikojni në ekranin tuaj. Alo! Alo! Mi mbroma! Përshëndetje! Një ditë Arman, jo mirë mbrëma. Ajde, ajde, se bëra shaka, si e? E ka signet, një, e ka po shumëtien. Si të kemi, ure? Gjithë mirë. Me shëndet. I pa i kaloni. Shumë mirë, shumë mirë. Me kë po flasim? Zam. Me shkëllqimin nga Klosi. Klosi, burrelle, a shkëllqimin jo. Nga Klosi, nga Klosi. Nga Klosi, ku është Klosi? Është në Klosi është i burrelit. Është në burrelit, në burrelit. Burrel. O, shkëllqim. Urdro, Ermal. Si të kemi, si ishin këto ditët e festave të pushimeve? Po mirë, mirë, kemi kaluar mirë, mirë, bol mirë. Ti keni festuar këto Pashkën apo Pashkën që kaluan? Me shije, me kështu, me gjëra, po mirë, mirë, Ermal. Mirë, e rëndësishme është të kesh njerëzit pranë, ore, se ndonjëherë, edhe kur do të bësh ndonjë të pabërë, nuk të shijon shumë, ajo dreka me të shtëpisë, me familjarët. Kurse ndan me njerëzit e duhur, po e vërtet. Patjetër, familjare. Po, Ermal. Si është kohë ndërse në Tiranë nuk po marrim vesh si të vishemi, një herë diell, një herë shi, një herë qamet. Në mëngjes ishte diell, tani do gatuar. Ashtu si thoni juve edhe këtë, e një ka gjë, edhe këtë. Ashtu ë? Ti imagjinosh çande vetëm po. Këto, ti imagjinosh sa më keq është. Shkëqim, ne kemi folur edhe një herë tjetër bashkë, po nuk e mbaj mend. Ti ke fëmijë apo? Po patjetër. Po patjetër, në emisionin tuaj ndjek vazhdimisht dhe jam pasionant i filmave. Mban mend ti? Jo. Ke fëmijë shkëqim? Urdhë? Ke fëmi? Unë mbaj mend, po s'mund mbaj. Po, kemi kam fëmi, tre fëmi. I paçme jetë. Tre fëmi. Hajde të shkëmbim na thuaj me çfarë do të bëjmë. Faleminderit. Edhe ju qofsh i mirë në jetë, me fat. Hajde, amin inshallah, një lutje të mirë këtë vit dua unë. Si, nuk më dëgjoj. Po sa. Shkëlqim me çfarë do të bëjmë zemër dhe unë, sipas dëshirës. Faleminderit. Sara ka një pyetje, dëgjoje Sara. Edhe Sara, edhe Sara ti uroj gjithashtu. Ja që do prisja pa. Shkëlqim. Sipas dëshirës, sipas zemrës. Dëgjojmë Sara, dëgjojmë. Prit, shkëlqime, çfarë do luajmë? Unë me filma shqiptare më pasionuar. Ti u përgjigj. Atëherë, shkëlqim po të themi që dasma e shtyrë dhe prita janë gjetur, na duhet titulli i një filmi. Do ta shohësh prapa apo i ke parë? Ja, i pas tani që i do të unë do të kemi emisioni. Na thuaj ditën. Dy janë gjetur, ha? Po. Pra dasma e shtyrë dhe prita, na duhet vetëm një titull. Po, tjetri është Çeta e vogël. Çeta e vogël, ç'është ky film se kam dëgjuar asnjë? Çeta e vogël. Ka film? Ka film Çeta e vogël? Po. Ku e ke parë këtë filmin? Unë s'di të ketë film Çeta e vogël, ja, ai është rezi. Ai është i ndihmuar, nuk di. Është film, më ndrek lutem. Mirë, tani po bëjmë tani me që je i shtëpis, po bëjmë sikur ke fituar. Kur do të bjerë rruga apo në Tiranë? Kur do na vish nga Tirana? Edhe një herë tjetër. Po kish vetëm mal. Po erëm mi po se bogun. Ne pse do dalim? Do dalim. Do dalim. Okej, në
çfarë do fitonte? Nëse do doje të merrje një dhuratë, domethënë çfarë do doje të merrje? Do doje një do të doje kur të vjen Tiranë të shkojmë me bashkëshortën në kinema, do doje të jepje bashkëshortës një trajtim relaksi, një libër për ta lexuar kur të kthehesh më në Burrell, si e ke mendjen për shembull? Se pa lexuar sa jam do, se do rish një muaj në Tiranë do thot nusja çfarë bën vetëm. Kështu që Jo, nuk i kam të tillë, jo. Atëherë çfarë do doje që të bëje? Ne shikojmë planizojmë që atje do të ka gjë në libër. Okej, një libër. Por edhe një libër e kam marrur i libër tjetër, bëj ka vënë. I ka bërë dy libra. I ka bërë dy libra, unë do t'jap librin e Enkel Demit, i cili më duket se këtë kemi dhënë herën e parë. Këtë ka marr? Ta pyesim. Këtë libër ke marrë? Po, e kam marrë. Prandaj po, atë kam marrë. Okej, ja, prit. E pamundur nuk do njerëz të mbesohet fare si mbaj. Okej, do t'japim Mish dhe Qjell nga Pier Paolo Pasolini, po ashtu një tjetër bestseller, shumë i suksesshëm dhe i shitur, po a ke fituar ti? Atëre. A ke fituar? Mirë, nëse ke mundësi të shohësh në ekran, këta janë titujt e filmave, Qeta e Vogël, Dasma e Shtyrë dhe Prita, kështu që ke fituar e gëzofsh librin të dy, më sakt, sepse më thej që nuk e kështë marrë asti. Ta gëzofsh pëtim. Kështu që i gëzofsh. Falëndej. Pafshim. E vlerësoj shumë faktin që në ndjek dhe e dyta dhe shumë rëndësishme që nuk i ndash kinemat shqiptare. Po pra, shumë i zoti. Bravo, shqiptimi. Tani, për qapim me shkëqim, faleminderit për telefonatën. Kemi thënë që te kutia e zezë. Por para kësaj kam një pyetje. Kemi një film tjetër? Jo, për momentin nuk do të luajmë me filmat, do të luajmë me kutinë e zezë. Hajde. Me që ikën telefonata vetëm një sekond. Me që ikën Pashkët, të premten e luajtëm me boj, vezësh dhe nuk u gjeta, po? Ne nuk arritëm në fakt që të luajmë me kutinë e zezë. Të premten, por nuk ka probleme. Sot në kutinë e zezë shihet. E peti besoj. Po, po. Alo. Një objekt. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëse erdhe. Mirëmbrëma. A të keqë. Mirëmbrëma. Si e kaloni, mirë, si e kam para. Ja, Sara në kesi kokrë mollës. Don't try me. Me kë po flasim? Me dhuratën nga Tirana. O dhurata, po si e o dhurata? Mirë, faleminderit. Me këto ditët pushim, gjithë shqiptarët rehat, si po ja kalon? I festove Pashkët apo jo? Jo, mirë, shumë mirë. A i festove Pashkët? Jo, se nuk jemi të festë ortodoxe. Mirë. Ah, okej, mirë. Më lejoni që unë dhe Sara... Të shpjegojmë pak se çfarë kemi në kutinë e zezë vetëm për 10 sekonda. Në kutinë e zezë sot kemi fshehur një objekt që përdoret objekt plotësues në dominancë nga gocat, nga zonjat, nga mamat, të gjitha ju ngordni për këtë. Edhe David Geta e përdorin. Ka edhe çuna që e përdorin, po në raste kështu të vockla, jo për t'i paraqyquar, po se nuk i hyn në punë. Por vetëm kjo gjë ja u zgjidh punën, kështu që nuk kemi të bëjmë. Ama ti dhurata kur ke qenë e re, jam i bindur që i ke përdorur shumë. Dhe duhet thënë që është një objekt që kohët e fundit është rikthyer sërish. E harruam për pak kohë, por është rikthyer shumë fuqishëm tek vajzat. Nuk kushtojnë, janë shumë të lira, ama të zgjidhin punë. Kujdese, po fletin numrin shumës. Kaq. Ke ndonjë ide dhurata apo do të luaj me një lojë tjetër? Kam pritur më mirë po lëre me fjalët se kam pritur më fjalë. Mirë, dhurata ti ishte nga Tirana apo jo? Yes. Okej, dhurata. Atëre, për 10 sekonda na jep 7 fjalë që nisin me Z, E, si zemër, por jo emra njerëzish, firmash, apo qytetesh dhe shtetesh. Fjalë. Fjalë me Z. Z, E, jepi. Si zemra. 3, 2, 1. Paç, paç, dhurata. Zemra, zemra, zemreku. Po. Zemrek, zemrak, zem, zerde, zehe. Ua, dhurata! Një të di, i gjeta? I gjete, gjete, dhurata! 7 fjallë për 6 sekonda, në regu. Më shumë se një fjallë në sekundë. Dhurata! Po me notin se e dhurata. Për shpejtësin tënde, të lutëm David Geta, më fut nga ato duart rokitet e gjata, e gjata, e gjata, se dhurata ishte edhe atashme. Shumë falemderi. Tash do ngell të zëmra. Dhurata, ke fmi ti? Po, kam 3 fmi. 3 fmi, 2 prej tyre, ndaj si të duash, do shkojnë të shojnë filmat të javës, ke fituar 2 bileta për në Cineplex si të u. Pritë se mund t'i ketë dhe jashtë, nuk i dijet. Të përshëndesim dhurata, t'i gëzosh biletat. Mos e mbyll telefonin. Falem deri.
Nëse fitoni, asnjëherë mos e mbyllni telefonin në mënyrë që të dhëna tuaja në redaksi. Ore Geta. Ore Geta. Ore David Geta. Ore David. Po doja Duart Rokitet të gjata, more. Ku i ke Duart Rokitet? Se diçka më foli në vesh. Çfarë thashë vetëm? Po dini çik ti në plan që të flasur. Ah, hajde një pak se Mali. Çik të Sara ju. Sara Mali çfarë që në fakt e hoqi vë. Nuk e kishte aksesorin, nuk e dëgjuat. Alo. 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 Ule zërin e televizorit, na dëgjon nga telefoni. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni, si kaluat? Mirë, si jeti? Tani që erdhe ti do ndaj mendjen, o do flejmë gjumë, o do luajmë. Po bra. Qa do bëjmë? Më duket se tani është zhuar. Më duket se do flejmë gjumë. Jo, do luajmë, do luajmë. Emrin si e ke? Soni nga Burreli. Soni? Jetnori. Jetnori nga Burreli. Që po bëjtë të Burreli shumë? Nori. Burreli që ka para ekranit. Onori! Ti je një djalë, një student, një baba i ri. Na tregon ndonjë gjë Onoro ç'a bëhet? Po, si çon ke edhe shumë qetë. Jam një student, master, shkencor. Për çfarë? Për çfarë Onoro? Për inxhinieria agrare. Ajde. Bravo, ka master shkencor për inxhinieria agrare. Onori, po ti kshu je? Avash, po bën master shkencor ai. Po jam një kshu, butë but. Ashtu, ë? Po imagjino të bije ty në kra një e dashur që vetëm flet. Ç'a do bëje ti, Nori? Është je një dëgjues i mirë të paktën? Po. Se kshu? Nori, me ç'a do të luajmë se na kënaqë? Hajde Nori, hajde. O Noro. Iku Nori duke. Me çfarë do të luajmë? Kemi lojën e fjalëve, imagjino të fillojmë të numërojmë tani. Okej, ma shkëpusni Norin të përshëndesin Burreli. Na erdhi shumë keq, djalë i ri. Kontratës Sarës, unë ja kujtoj çdo ditë, klauzolat e kontratës për Sarën, por keni edhe një kontratë që nuk e di nëse ju ka ardhur me postë në shtëpi, që duhet jeni të qeshur, duhet jeni pak energjik, duhet jeni pak dinamik, duhet jeni pak entuziast. Të thoni ndonjë fjalë më tepër, domethënë edhe këto shaka tona mos i merrni për keq. Mami Sara, ti që në ke? Unë jam, po ti. Unë jam, Sara. Po është pushim. Tani David Getën unë e dëgjojmë nëse je burë këshu ndërkomtar francez. Më thuaj arsyem se nuk i dëgjova Duart Rokitet. E vuri në sedër. Se do të gri. Dhe kemi telefonatën tjetër 069. 92-946. Do të dëgjosh Duart Rokitet tani? Dua pa tjetër që ti dëgjoj. Jep janë Duart Rokitet sa Gjordeni tani. Me që telefonata nuk ishte. Ku janë? Jepi, publiku më i mirë bot! Publiku më i mirë bot! Tome! E kupton, kur ti shikon në emisione me Salla Bosch dhe ke vetëm Duart Rokitje. E kam qenë në një nga këto, ishte vetëm 4 gradë. Po 4 i pas ke pas? Ishin 4 gradë dhe kishin gjatë gjithë shumë. Wow! Ato gradë nuk ishin aty. Alo! Telefonata të dëgjojmë, mirë se erdhe. Përshëndetje. Kënaqësi me kë flasim? Me Enea. Enea? Enea, sa serioz Enea. Po si je, mo Enea, si je? Një falëndet juve. Me shëndet njerë. Mirë. Të sollën me zorë apo erdhe vetë? Erdhe vetë. Erdhe vetë të shtynë dërët e dera, pas taj të po futëm. Zoti madhë, Enea, o Enea, më ngeli fiksim që kur erdhe, qa shenje je? E di që kam të pluar, po qa shenje je? Qa shenje je në horoskop? Jepi. Demi. E va mundur. E, mos bëjmë me pyetje se mban vetën si astrologe, tëftuar i fi. Nuk thash asgjë, Dhe telefonata dy bën si kur i gjenë si nuk gjete një. Nuk gjeta një, e va mundur. Po edhe ti o vlak kështë thënë jam britë si apja kështë bërë shepjen. Po pra, njësë në gjithë se si shenjë të është. Ja të pyesim dhe njerë, qa shënje je? Qa shënje je nea? Demi. Ua, nuk ndajet. Ore, bëj qepi, thua jam britë si apja. Thua jam britë si apja. Ja, Veçapi. Bravo, mi Sara qa intuitë. E, po besotit horoskopi apo i qfarë? Horoskopi jo, nuk besoj. Nuk beson, Sara, një dem që nuk beson. Shumë janë demat, nuk besojnë fare? Ja, për njështë janë peshit. Normalme. E, ti e i martuar, je student, je i ndarë, ke 4 fëmijë, ke 2 të tjerë? Beqo. Beqo, qfarë bën një dem beqarë?
kërkon një nuse. Ja, ja, ja. E shpejt, e shpejt. Jo, seriozisht, pse shpejt? Sa vjet që je ti? Sa vjet që je? 25. Bëj pas një fundatë një. 25, 5 apo 8? Si, nuk të... 25, 10. 25, 5. 25 është shumë i ri për të martuar një gocë, për t'ju futur kështu detit. Si kam bushë, nuk i kam bërë akoma, do më thëmë, pas një të jetë. Asë nuk i ka, po si ka ndarë si ka bërë. Nusën e do nga Tirana, apo e do të huaj? Më mirë shqiptare. Më mirë shqiptare, ta është të kështë darë do një letër për në Angli o burë. Ja, ja. Pse të gjithë kështu po e bëjnë kështu po e bëjnë kështu? E shprejnë të një. O e ne, apo ti se ke parë që këshu po e bëjnë gjithë kohët e fundit? Ai do të ruaj ratën shqiptare. Martohet me një të huaj tjetri, sa për letra gjoja, pastaj përfundon me një 4 fëmijë dhe nuk thehet më kur. E, po janë bërë gjërat e vështira. E nea, me qëfar do të luajmë? Tani nuk e di çfarë loje ka, do të thonë tani sa të jua. Ja, fjalët për të gjoje. Lojrat e tjera kërkojnë që ta kesh ndjekur pak, kështu që po luajmë lojën e fjalëve. Atëherë, rregullat janë shumë të thjeshta. Për 10 sekonda, ti duhet në thuash në 7 fjallë shqip që nisin me J, U dhe si jurist, pas. Por nuk duhet jenë emra njerëzish apo emra vëndesh, shtetës pra, dhe qytetës. Vetëm fjallën e a. Vetëm fjallë, okej? Okay? Me ju si jurist. Jepi, 3, 2, 1, pa të shfatë e ne a, jepi. Hëmo! E ne a! Enea iku, ka që... Nuk e... U dorëzove? Jo, nuk e gjoha mirë si thotë. Rëndësi ka që ta gjithë një nuse, gjithë të mirat, miru pafshim. Pacim Enea. Pacim se kemi të telefonat të cilës i kemi dhënë pjanën. Sa të kur nuk i gjejnë, thonë nuk e që do e pusim në transmitim, këtë nuk e të regon, por të tjeshtë e ka këtu. Alo? Alo, përshëndetje. Telefonata e fundit që është gjithmonë shumë e mirë, po ne s'kemi shumë kohë. Ne gjithmonë na vjen në fillim. Me Gjildën. Gjilda. Po. Gjilda nga puna merr. Nga Kruja. Nga Kruja, e që bëjt në veri sot. Prite, prite, Skënderben. Kru, se kemi në rajsh në veri Krujen, po... E ke diku aty, nga fillimi i veriu. E, që të bëjt në Kruj, moj? Asgjë mirë. E të mërshme. A, ka turist apo akoma? Akoma jo. Akoma jo. Se, që pëndodhë në Kruj, pëse s'ka turist akoma? Koa mbase. Ndo është ta. Me qëfar do t'luajnë, Gjilda? Ta provoj kotë një herë me puzzle-in. Po, hajde provoj. Jo një herë, po dy herë, ja shikoja. Të lutem shumë. Mos ndoshta është Almeida Abazi. Almeida Abazi me sy blu, një version i ri. Almeida Abazi. A më krujo në veri. O se am, po. Almeida Abazi, Almeida Abazi, është Almeida Abazi, nuk është Almeida. Nuk është Almeida. Të përshëndesim, Gjilda, se s'kemi shumë kohë. Pacim, Palmeida është. Tani që... Prune, mërë, me si kafe. Edhe për të gjitha është shqiptare, ne thamë që është huaj. Po, është huaj. Që ju të mos mërziteni, që të keni mundësi të fitoni bileta për në kinema, palesë një muaj, apo gift card të Golden Spa, apo dhe shtëpi më tu se Pegi, në orën 13:15. Ne vim këtu prap dhe ju duhet jeni këtu prap. Dhe mos të hajde një si ku po fëtë një gjumë. Tani, hajde këtu se do kërcejmë. Do kërcejmë, do tunde toka. Me Andi Murën... Vetëm një gjë nuk do të bëjtë kërcej, po Andi e di që do më bëjtë kërcej. Kërcimin dinamik të Andi Murës, rikëthejemi pas pak. Në vemos. Keshe, alo! Alo! Të lutem unë pak zërin e televizorit, mirë se erdhe. Ja, po të gjohë tani e malin që thot ullë zërin e televizorit. Ullë zërin, ullë, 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 jepi. Alo! Alo! Tani e në studio, mirë se erdhe. Mirë se gjeba. Me këpë flasim? Se ke emrin. Me Ervin. O, Ervino! Ervino, nga i Ervino? Nga Kamza. Nga? Nga Kamza. Kamza. Nga Kamza, që në ke këtu në Tiran. Ervin, okay. Të përqen kërcimi? Kus? Kërcimi, kërcimi të muzika e pop, kërcime ti pop. E, jo, qëfar përqen të bësh në jetë? Më përqen më shumë të luaj. Të luash? Po pse je kështu si kur po të merret frymë? Po pra, edhe me vrap tani, ku je? Që po të bëje? Jo, emocion. Emocion. Mirë, më thuaj pak, a ke ngrënë drek apo akoma?
Ange drek mo, o Ervin. Vini. Ervini. Paçi Mervin. Po që janë këta njërës kaj të turpshëm sot? Nuk e di. Që është këtë turp që ju pas ka pushtuar në një ditë hënë që është pushim? E, më duke tani se u bën pak lëmsh edhe ku po vinim në inë. A u vendose mërkura zyrtare administratës pushime apo u rëzua si vendim, por pak e sigur të është shqiptarët këtë jave kanë më shumë pushim se sa ditë punë. Ata që punojnë administratë. Por kjo nuk vle për ne. E qënë si kam, qënë si kam, Sara, vetë ola, dy a ikën ti. Sigurisht. Po ta qënë si ka kjo? Unikin e 33. A, shumë të, qënë si ka kjo? Tjetër telefonat në studio. Alo? Alo, përshëndetje? Përshëndetje. Prite, gocën, prite. Si e ke emrin goca? Unë të Hilda. Hilda? Po. Nga? Fushkruja. Fushkruja. O, Hilda. Po fushkruja ku është? Ashtë veri? Alo. Hilda. Po. Do marë Sarën me vete, e do nisem nga Tirana në fushkruj. Po. Se më kanë thëmë që ju gatua një mirë. Nëse ne vim të shpia jote, qëfar do hamë për drek? Po. Qa? Dëgjova vetëm një pjatë. Po qëfar dëshirojmë tani, ne duam të na surprizosh me një pjatë tradicionale. Unë dua byrek me domate. Ndoshta e bëhet me fytyrë. Jo domate nga këto me hormone. Kjo dashka byrek me domate, moj. Si t'ja bëjmë? A mund të bësh dy edhe një me spinaq? Po, e kemi në do byrek me domate. Ti festove Pashkët apo jo? Jo. Jo. Se, je muslimane apo? Je muslimane? Po. Mirë. Tonë si ka që kemi njëri tjetrin, me çfarë do të luajmë? Me lojën me fjalë. Okay. Ajde, mi Sara. E dija. Vjeni, Sara, vjeni. Të bëhem gati, atëherë, të marrë këtë në fund fare, të shohemi se çfarë alternative do jetë. Vjeni, atëherë, vjeni. Atëherë, Hilda. Hilda nga fushkruja, na dëgjoj me vëmendje për 10 sekonda. O, sa e thjeshtë që është. Për 10 sekonda, Hilda, duam nga ti 7 fjalë shqip që janë emra njerëzi, qytetesh apo shtetesh. O, sa e thjeshtë. Që nisin me X, A, si xhaketa. Ke një nga? X, A. Raset më të thjeshta në lojën tonë me gjasi gjak... Me gjasi gja... G-A... G-G... Gjaketa... Z-H-A... Gjaketa... Z-H-A... Jepi... Jepi... Gjaket... Gjami... Gjak... Ika... Ah, sa inat më vjen... Të puthin fort, parindej për telefonatën... Të përshëndesim, fushkruja të përshëndesim, ndërkohë që duhet të përshëndesim edhe njerë duke që nëse jemi në pjesën e fundit, për pak do të largohemi, Shtëpia Botuse Pegi, Golden Spa, Stepit Albania, Cineplex YouTube, falinderit që bashkojni me ne, dhe mbi të gjitha jep një busjeshje fituesve të këti transmitimit të drejt për drejt, ora është 13:25 minuta, për gjithë bizneset e tira që duan bashkojnë në Trokit, janë të mirë se pritura, për t'i dhuruar busjeshe me shërbimet e tyre, pse jo? Sigurisht, pse jo, sa më shumë dhurata për ata që ne vilina ishë më të lumtur, jemi edhe ne. Qëfar po shihje? Po ledzoja, po përpikja të ledzoja. Qëfar ledzon? Ledzon endless possibilities. Mundësi të pa numër të. Alo? Të pa fund me. Alo, përshëndetje. Telefonata. Alo. Përshëndetje. Sot që nga dita e njerëzve të turpshëm. Të heshtur dhe të turpshëm. Si e ke emri? Jo, se jam e turpshme, jam në Ana nga fushkruja. Aaaa, të tash fushkruja dhe kruja sa dhe pas gërgjit. O Ana, po si e o Ana? Mirë, faleminderit, ju mirë. Nuk e kishim me ty, me thëmë të drejtën, po dërë tani na kanë manja 2-3 telefonata që kanë qenë këshu. Telefonata që të urta ose që flasi shumë pak. Po jo, jemi pak si për gjumë, është dhe ka fajnë koha. Njërë... Sua? Njërë turbu, njërë ngrotë. Po ne që jemi këtu... Po ne që jemi këtu... Ju nuk shifë një zjellë, asë bora shi. Jo, jo. Që jeni rahat. Mirë kjo, po kemi hadhe, s'kemi hadhe, me shi, pa shi, duhet jemi edhe të qeshur. A e dhe gjove se shta, ju nuk shifë... A, su jemi të gjithë, jo vetëm ju, po dhe ne që jemi mësu psikolog në shkollë, kam faj të mjetë. Sigurisht, sigurisht. Qëfar bënd ti mjetën të ndë, sa e bukur është jetë ajote nga 1-10? 8. 8? Pse, do me thënë ato 2 që më gojnë? Më përqenë, jo, është një blersim rigoros. Wait. Që do mos në ardhje në vajzë family, është ta në e bukur, po të them 8 për, diri në 8, jemi një atushëm. Mirë, unë thash... Që të ka edhe vështërësit e veta. Unë thash e bukur, tani po të bëj pyten e fundit, nga 1-10, sa e lumë të rije ti?
njëshit e rritë pasaj lundur. 8 do të them prap. 8 prap. Aleluja. Po. Bravo. Shumë mirë, bravo. Sepse ka kafe, edhe unë edhe ngriket vepa. Mos të gjenim kopë. E nuk do ishte ndryshe kjo jetë nëse do vetëm do qeshnim, na duhet ndonjëherë të qarat për të bërë më të fortë. Me çfarë do të luajmë? Ashtu është. Ne do të luajmë me Sarën. Me Sara. Me mua. Po. Ti do të luajmë me mua. Jepi busjeshje vajzës. Bëja 9 ditën ose 10. Unë. Po. Smeshme. Ajë të shojmë. Atëre, për 10 sekunda, që nga edhe kjo një alternativ shumë e thjesht, na duen 7 fjalë që nisin me sh, asi, shamia, por nuk na duen emra njerëzish apo shtete, shytete. Shjepi 3, 2, 1... Shamia, Shara, Shava, Shakova, Shala... Shakova? Shashe... 6... E, edhe njëherë nga e para, po jo? Okej, edhe njëherë nga e para. Edhe njëherë nga e para, po meri me qëtësi dhe nga e shpjegohë që është Shakova. Shakova, gjdo me thënë. Shakova, Shakova, ku di unë? Jo. Shakova e kanë kështu. Mirë. Nuk mund të ketë kështu, nuk di unë. Nëse, atëre, japim edhe njëherë. Hajde, e provojmë edhe njëherë, Me qëtësi dhe fjallë shqip, hajde. Qëtësi dhe dashuri. 3, 2, 1. Shapa, Shamia, Shava, Shara, Shatërvani, Shala, të Shala të nge që filmi prapë. Shukova, të përshëndes, falim derit. Gjërë pafshim. Të pukim të mirat. Gjithë të mirat. Pashim se e thasim e të shakë. Të përshëndesim, ishe shumë pranë rezultatit final, por ne jemi këtu, do t'jemi këtu nesër. Pas nesër, të entën. O, arruam të mërkurën. Po të mërkurën. E se të mërkurën një. O, pra. Qfar e mbyllën për sotë? E mbyllën. Tani, nëse... Jo, mos ishtë taka pritë se kemi akoma punë. Nëse ata që po në ndjekin, që ndrojmë këtu, mendojnë se nesër është pra pushim. Dhe se në nesër jemi pushim... Kush ju tha? Sa gabim e keni. Kush ju tha? Nuk është të vërtet. Ne jemi për të shkuar në kishe xhami. Për t'i thënë Zotit, falimderit që jemi për mashallah me shëndet, që jemi çdo ditë live. E fitoni çfarë kemi. Sigurisht, jemi nesër në orën 11 prapë ku jemi. Paçi!